Përshëndetje të dashur nxënës. Sot në fizikën e klasës së 7 do të trajtojmë temën graviteti në tokë, hën dhe planetet të tjerë. Ju me gravitetin jeni njohur që në klasën e 6 dhe keni mësuar se çfarë është graviteti dhe ku gjen zbatim ai. I pari që u mor me studimin e kësaj gjëje ishte Isaac Newtoni. Nga ideja pse bie mora. Historia e tij lidhet shumë me faktin që ishte duke lexuar poshtë një peme, një libër dhe mbi të i bie një bikok i bie një mollë. Dhe tha, pse duhet të binte molla? Dhe pse më rapikërisht sipër meje ose në sipërfaqen e tokës? Këtu lindet një ide e para për gjetjen e forcës gravitacionale. Ai studioi në lidhje me këtë dhe zbuloi që forca e rëndesës dhe rregullat e lëvizjes së çdo trupi në univers. Pra kishte disa rregulla strikte në cilën rrotulloshe ose lëvizje në planetet njëri me tjetrin. Forca e bashkëveprimit gravitacional që kontribon në tërheqjen e dy trupave, pra shikojmë që forca gravitacionale nuk mund të veprojë vetme, veprojnë dy trupa. Si në rastin e mollës, është molla me tokën, janë dy trupa në bashkëveprim me njëri tjetrin. Është në raport të drejtë me masën e tyre dhe në raport të shdrejtë ose në të kundërt me distancën e tyre. Pra, forca gravitacionale varet nga masa të dy trupave, si dhe nga distanca e tyre në katror, në përpjestim të shdrejtë. Pra, sa më e madhe të jetë distanca, aq më e vogël do të jetë forca gravitacionale. Sa më e vogël të jetë distanca ndërmjet dy trupave, aq më e madhe do të jetë forca gravitacionale. Forca rëndesës dhe ndryshe thon gravitetin. Forca rëndesës është forca që vepron mbi çdo trup në sipërfaqen e tokës dhe dërheq drejt qendrës së tij. Nuk ka rëndësi në çfarë pozicioni mund të ndodhet trupi, ai gjithkohës dhe nuk ka rëndësi si ne e hedhim atë trup. Ai gjithkohës do të bjerë mbi sipërfaqen e tokës, pa do të tërhiqet nga ky gravitet, sado i vogël o i madh të jetë ky trup. Graviteti, forca me të cilën toka, hëna dhe planetet e tjerë sistemi tonë dielor tërheqin trupat, teorikisht ushtrohet në një distancë. Çfarë thamë dhe shpërmendëm pak më përpar? Pra, është një distancë e tërheqjeve të dy trupave midis njëri tjetrit. Graviteti ose forca rëndesës varet nga masa e trupit. Pra, sa më e madhe masa, më i madh graviteti. Sa më e vogël distanca, më i madh graviteti. Sa më e largë distanca ndërmjet dy trupave në bashkëveprim, aq më i vogël do të jetë dhe graviteti tërheqëse së tyre. Shohim se si është i drejtuar diagonalja e gravitetit ose më saktë forcës së rëndesës. Unë kam marrë shembullin e tokës në këtë rast sepse duke qenë se ne jetojmë në tokë dhe na intereson të shohim se çfarë ndodh. Ajo çfarë unë përmenda pak më përpara ishte në lidhje që graviteti ose forca rëndesës drejtohet në sipërfaqe të tokës. Shikojmë që kemi një top dhe një djalë që ndodhen në sipërfaqen e tokës. Shigjetat janë të drejtuar drejt qendrës së tokës. Nuk ka rëndësi se djali është spostuar pak majtas apo djathtas apo ndodhet në një rrafsh të pjerrt. Të gjitha shigjetat të çojnë në qendrën e tokës. Pavarësisht se globit ne i kemi të rrumbullakët, siç shikojmë këtu, dhe i kemi njerëz ose persona në vende të ndryshme të botës. Të gjitha forcat gravitacionale janë të drejtuar drejt qendrës së tokës. Pra, gravitetin e tërheq toka, ikë në qendrën të tokës ose trupi lëviz drejt qendrës së tokës. Shohim një rast tjetër ku një fëmijë është duke luajtur me top. Ai hedh topin e tij në një distancë të caktuar. Pse topi nuk vazhdon të fluturojë apo se të eci sipër, po kthehet përsëri në tokë. Kush e tërheq atë? Kush e tërheq? Çfarë tham pak më përpara? Që në sipërfaqen e tokës vepron një forcë jo e tejdukshme që i tërheq drejt të gjithë trupat drejt sipërfaqes së saj. Është forca gravitacionale. Pavarësisht se ne e hedhim topin, ai nuk shkon shumë larg, sepse e tërheq forca gravitacionale e tokës. Është në ndikimin e forcës gravitacionale të tokës dhe do të kthehet përsëri në pikën ku ishte nisur, në rastin se nuk hidhet me kënd apo hidhet vertikalisht lart. Pra, trupa, toka do të tërheqë trupat me të njëjtin nxitim, me nxitimin e rënies së lirë, që ne kemi përmendur dhe më përpara. Sa ishte nxitimi i rënies së lirë ose ndryshe graviteti i tokës? Unë e kam shënuar me G
dhe të gjithë e shënoj me gënë. Realisht quhet nxitimi i rënjes së lirë të trupave mbi sipërfaqen e trupit qelor në të rastit të tokës. Nxitimi i rënjes së lirë në sipërfaqen e tokës është 9.8 metër për sekond në 4 orë. Kurse për trupat e tjerë qelor, a i ndryshon. Kjo lidhet edhe mund të quhet dhe teorikisht si graviteti i tokës. Si është e drejtuar forca gravitacionale? Kemi dy trupa. Kontribut nuk dha vetëm Newtoni, por dha dhe Galileu Galilei në lidhje me trupat qelor, gjithashtu dhe me trupat në sipërfaqen e tokës. Do shta keni mba një mund për eksperimentin e famshëm në kullën e Pizës. A i lëshoj trupat të ndryshëm nga kulla e Pizës dhe vuri re që do të bini një kohësish në sipërfaqen e tokës. Ose rasti i Puplës me Çekiçin. Nëse ne ato i fusnim në një tub vakumi dhe heqin, çfarë do thotë tub vakumi? Që nuk ka grimca ari ose nuk ndikon rezistenca arit dhe i lëshojmë. Do të shikojmë që Pupla dhe Çekiçi do të bini një kohësisht mbi sipërfaqen e tokës. Kjo vetëm dhe vetëm sepse toka i tërheq trupat me të njëjtin nxitim ose të ndryshe me të njëjtin forcë. Sa ishte ky nxitim? Sa po e përmendëm pak më sipër? Nxitimi i rënjes së lirë, 9.8 metër për sekond. Forca gravitacionale lidhet me formulën e tillë. Kur kemi dy trupa, thamë që varet nga masa atyre, M1 dhe M2. Varet nga distanca atyre. Distanca e kemi shënuar me R. Konstante universale, shumëzi masën e trupit të parë, her masën e trupit të dytë për mbi distancën e tyre në 4 orë. Kështu gjendet forca gravitacionale e trupave, se me çfarë force ata e tërheqin njëri tjetrin. Pra, do të shikojmë që forca gravitacionale nuk gjen zbatim vetëm në trupat në sipërfaqen e tokës, por gjen zbatim edhe tek trupat qelor siç kemi në figurë. Kemi tokën dhe planetin tjetër. Planeti po ta shikoni është në madhësi më të madhe se toka. Si mendoni, kush tërheq më fort? Toka apo planeti? Në bazë të ligjit të tretë të Newtonit, ato ushtrojnë dhe tërheqin me të njëjtën forcë, si toka dhe planeti tjetër. Tërheqin me të njëjtën. Në të kundër toka do të ishte bashkuar me planetin tjetër ose do të ishte përplasur. Pra nuk do lëvizni në të njëjtën orbita rreth e qark që ato kanë të përcaktuara. Pra, graviteti, e shohim se si është graviteti në trupat e tjerë qelor. Ne thamë që ndryshojnë nga masa e tyre, por kush tërheq më fort në lidhje me forcën, tërheqin me të njëjtën forcë. Por sa është graviteti në trupat e tjerë qelor? Në Merkur është 4, do të thonë forca rëndësish për kilogram, ndryshe një forcë si graviteti. Në Afrodite është 9, është si binjaku i tokës, është planeti binjak i tokës. Në tokë kemi marrë me për afërsi 10, por vlera e reale është 9.8. Në Mars 4, në Jupiter 25, pra Jupiteri ishte planeti që ne na tërhiqte. Saturn 11, Uran 9, Neptun 11, dhe kanë futur dhe Hënën, duke qenë se është sateliti vetëm i tokës, është 1.66. Kjo ndodh për arsye pse astronautët në Hënë ecin me hapa të mdhenj. Për arsye se graviteti aty është 6 herë më i vogël se në tokë. Kështu i duhet shumë pak forcë dhe ata bëjnë disa hapa gjigant. Kjo ishte pak a shumë tema e mësimit në lidhje me gravitetin në tokë, Hënë dhe planetet e tjerë. Faleminderit.